Prej 2 vitesh, Partia Demokratike Dega Vaudejes ka depozituar 10 kallëzime penale pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër dhe prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të gjitha shkeljet flagrante dhe abuzime që janë kryer në këto 2 vite nga Bashkia Vaudejes. Këto shkelje dhe abuzime janë intensifikuar veçanërisht në fushatën zgjedhore të 25 prillit, ku punësimet masive në administrat, bursat e studentëve, paratë e taksa paguesve, ndihma ekonomike, leje, licenca, subvencione, u përdoren të gjitha vetëm e vetëm në funksion të partisë në pushtet. Edhe ky pra është një element i qartë i asaj që ne kemi konsideruar masakrën zgjedhore të 25 prillit. Fatkeqësisht, ne kemi pritur që prokuroria t'i hetoj, ndëshkoj dhe sjell përpara përgjegjësisë penale këta persona, por prokuroria rrethit gjyqësor Shkodër ka vepruar si një mburoj e gjitha palishmërive dhe shkeljeve flagrante të ligjit që janë kryer nga ana administratës së Bashkisë Vaudejes. Sot ne ishim në gjykatën e apelit Shkodër pikërisht për të kundërshtuar një vendim të prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër që vendos pushimin dhe mos fillimin e hetimeve thjesht dhe vetëm bazuar mbi kryerjen e asnjë lloj hetimi nga ana e tyre. Gjykata e apelit Shkodër vendosi qartësisht që të urdhëroj prokurorin që të kryej hetime, të thras personat përgjegjës, përfshirë dhe kryetarin e bashkisë dhe të administroj të gjithë dokumentacionin të cilat provojnë qartazi dhe katërcyprisht se në zgjedhjet e 25 prillit u përdoren punësimet masive, u përdoren bursat e studentëve, u përdoren fondet publike dhe paratë taksapaguesve për të ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve dhe për të sjell fitoren e Partisë Socialiste në këtë bashki. Sigurisht ne kemi pasur mundësi që për të gjithë qarkun Shkodër të paraqesim fakte dhe prova që kemi pasur në dispozicionin ton, por sot ishim për shkeljet dhe abuzime që kanë ndodhur në Bashkinë Vaudejes, për të cilat Partia Demokratike Dega Vaudejes ka qenë aktive dhe prezente në denoncimet e saj dhe do vazhdoj ta bëj këtë gjë. Jo vetëm Partia Demokratike Dega Vaudejes, por dhe gjithë Partia Demokratike e Shqipërisë do jetë kurdoherë e pranishme për të mbrojtur qytetarën ndaj çdo lloj abuzimi dhe shkelje ligjore që ndodh në kurrisë të tyre nga një administratë papërgjeshme, nga një administratë e korruptuar. Kemi depozituar të gjitha provat që ne kemi pasur në dispozicion, të cilat dëshmojnë se si në periudhë mjaft të shkurtër janë rritur numri i punojësve në mënyrë masive. Ky numër punojësve është krejtësisht i pajustifikuar. Mbledhni të sjell në vëmendjen tuaj vetëm dy shembuj flagrant, të cilat dëshmojnë se sa të rënda janë shkeljet që janë kryer për shembull nga Bashkia Vaudejes. Në konviktin e gjimnazit Dremjeda janë punësuar, megjithse shërbimi i ushqimit ofrohet me catering, janë punësuar guzhinier dhe ndihmës guzhinier, të cilët nuk kryejnë asnjë lloj detyre, por vetëm mbahen me punë si militant të Partisë Socialiste. E po ashtu në administratën e Bashkisë Vaudejes ka njerëz të punësuar të cilët në fakt nuk jetojnë në territorin e Republikës Shqipërisë. Ne kemi paraqitur prova se si persona konkret, megjithse paguhen nga paratë e taksapaguese dhe qytetarëve të Bashkisë Vaudejes, nuk jetojnë në territorin e Republikës Shqipërisë.